ju del paraja nga dora. Këta janë meshkujt më koprac të horoskopit. Nëse buri juaj është dorshtrënguar, atëherë i përket kësaj shenje horoskopi. Të jesh dorshtrënguar nuk është një cilësi atyre që dashurohen, por fitohet dhe shfaqet dal nga dal me kalimin e kohës në një marrëdhënie. Akrepi. Kjo është shenja që eksploron dhe skutat më të fshehta për të zbuluar një ofertë. Ju pëlqejnë skontot, por mbi të gjitha kursimi.